Pak ditë më parë ndikombëtari i banesave me anë të një urdhri drejtuar të gjitha bashkive në Republikën e Shqipërisë ka bërë me dije se nuk do të ketë më përfitime të kredisë së butë për banorët e Pastre. Kjo pasi sipas sentit kombëtar të banesave ka pasur parregullsi në procedurat e ndjekura të përfitimit të kësaj ndihme dhe të kësaj kredie të butë nga të Pastrejt, ku sipas sentit kombëtar të banesave kanë përfituar edhe në mënyrë abuzive. Sipas drejtoreshës të këtij institucioni na është bërë me dije se së shpejti do të fillojë një auditim për të vërtetuar nëse ka abuzime në këto kërkesa në këto shkresa të cilat kanë përfituar nga ndihma ekonomike dhe kësaj kredie të butë, dhe nëse po, atëherë do të ketë penalizime dhe nuk do të ketë më përfitime të kredisë së butë nga ana e qytetarëve, të cilët në shumicën e rasteve kanë përfituar edhe padrejtësisht sipas këtij institucioni. Gjithashtu drejtoresha na ka bërë me dije se së shpejti do të fillojë auditimi dhe do të përfshihen disa institucione, siç është Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, por edhe Kontrolli i Lartë i Shtetit. Abuzimet me kredite buta të dhëna nga bashkitë e vendit ka detyruar entin regulator të banesave që të pezulloj këto procedura deri në një urdhër të dytë. E kontaktuar nga Channel One, drejtoresha e këtij institucioni Doris Andoni shprehet se së shpejti do të nisë auditimi për të gjitha dosjet e kontraktuara të cilat kanë përfituar nga kredite buta. Sipas drejtoreshës, pezullimi i projektit të subvencionit të interesave të kredisë do të zgjasë për një periudhë një vjeçare. Gjatë kësaj kohe do të bëhet e mundur ngritja e grupeve të punës nga ana e Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit në bashkëpunim me entin kombëtar të banesave, të cilët do të verifikojnë të gjitha kontratat e lidhura. Nga rreth 3500 kontrata, thekson Andoni, janë kryer shumë pa kontrole sa i përket saktësisë së dokumentacioneve përkatëse. Sipas drejtoreshës, të gjitha familjet të cilat kanë përfituar padrejtësisht nga kjo skem, janë të detyruar të kthejnë mbrapsht subvencionin e përfituar. Ndërsa për sa i përket familjeve të cilat janë futur në mënyrë të padrejtë në skem, do të jenë të detyruara të kthejnë mbrapsht dhe të paguajnë me interesat e tregut vlerën e caktuar. Penalitete do të ketë edhe për ato përfitues të vitit 2013 të cilët nuk do të miratohet kredia në rast shkelje të procedurave ligjore përkatëse. Sipas informacioneve, pritet që së shpejti Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni të prononcohet lidhur me këtë çështje.